Ish numri 2 i qeverisë, Arben Ahmetaj ka ankimuar në apelin e posaçëm vendimin e sekuestrove preventive për dy vilat e familjarëve të tij. Bëhet fjalë për vilën në Hamallaj dhe atë në Palas. Kjo kërkesë vjen pas rrëzimit të ankimit përmes të cilit kundërshtonte kontrollet e banesave, duke i konsideruar të palishme dhe antikushtetuese. I zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj është nën akuzë për 4 vepra, ato të shpërdorimit të detyrës, korrupsioni pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror, pastrim të produkteve të veprës penale dhe përfitim të palishëm të interesave.